Arsimi dhe reforma në këtë sistem beten prioriteti i qeverisë Kryeministrit Edi Rama. Në kuadër të investimeve në arsim, Kryeministri, së bashku me Ministren e Arsimit, vizituan shkollën artistike Rilindja në Vlor, e cila është rikonstruktuar fal një investimi prej 60 milion lekësh. Ndërkaq në 2 vjet nga programi i qeverisë përmes Ministrisë së Arsimit, Vlora ka përfituar 12 herë më shumë investime për rehabilitimin e infrastrukturës shkollore, ku është investuar për ndërtimin dhe rikonstruksionin e 10 objekteve shkollore me vlerë totale mbi 515 milion lek, kundrejt vetëm 43 milion lek në periudhën 2012-2013. Ndërkaq kryeministri inspektoi nga afër punimet për projektin e shëtitorës në vijën bregdetare të Vlorës, ku është përmbyllur 42% e punimeve dhe brenda 2 javëve pritet të nisë faza e dytë e tij, mbjellja e pemëve përgjatë saj. Kryeministri shoqëroi nga kryetari i Bashkisë së Vlorës dhe prefektja dhe deputet të këtij qarku.